si po ndjehesh sot në premierën e madhe? Kam vërtet shumë emocione, mezi po presa shikoja atë film. Kam pak frikë, me të drejtën, po se nuk e di se si kam dalë. Domethënë, është eksperjenca ime e parë dhe unë nuk ja kam fare idenë se si dukem, se si kam aktruar dhe shpresoj vetëm që mos kem asnjë cringe moment. Lidri ku është sot? Se nuk është fare. Do ta shohim. Do ta shohim. Do ta shohim. Në tapetin e kuq ma la mua komplet përsipër, duke qenë se është edhe hera ime e parë, vedonte që këtë moment që tishte vetëm për mua. Oje, Sarë, keni gjëruar prekosh me aktorët, me emërt kinematografisë shqiptare, si që është Olta Daku, Ndri Qimqepa, po edhe aktorë të rinjë, si që më ke qëllu i Zeli, si ka që mardjën a jote, sepse me Oltën me protagonisën e filmit e di që i një bërë shosha. Po, me Oltën unë kam pasur më shumë skena bashkë, me Luizin kam patur shumë pak skena, kështu që nuk në karon që të rrim shumë me njëri tjetrin. Jam kurioze ta shoh edhe Luizin në film edhe ta bëj krahasimin me mua, duke qenë se ne ishim të vetmit jo aktorë në atë film. Unë e di që në film ke pasur disa putja. Çfarë ka thënë Ledri për këto putje? Jo, Ledri s'ka thënë asgjë. Thjesht Ledri nuk e di që ka patur disa, po mendoj që ka patur vetëm 2. Ka patur 3. Apo mori vesh Ledri Vula? Ka pasur 3 putje, po nuk quhet, ajo e fundit nuk quhet, është vetëm kështu një baby kiss. Tarë, do bësh një eksperiencë tjetër në film, pas kësaj eksperiencë do që të vazhdosh një karirë aktrimi, mund të them? Shiko, unë njëherë po e testoj vetën dhe të shoh se ç'do më sjelli e ardhmja. Pse jo, mua më ka pëlqyer shumë si eksperiencë, procesi ishte shumë i bukur, por ta shohim njëherë se si do jetë rezultati dhe pastaj nuk i dihet kur. Dancing with the Stars se fitova. Film bëra. Radha Big Brother VIP 3? Jo. Nuk e ke synim? Jo, nuk e kam synim. Fare.